Deshta me ja dhonë një lajm të mirë. Jepe, hallë. Sot kom fol me prindët e atij Alfredit, s'di ju këtë taj çuni që u dërgu në Itali me kancer. Po, e di, e di. Shyqyr Zotin janë ka çuditën edhe mjek çfarë përparimi është bu djali. Bravo, hallë. Bravo. Bravo. Bravo Semo, bravo. Ky Zoti të dhe për Të gjithë nuk e thash për veten, e thash se Jo, jo, shumë mirë. Jo, ore, shumë mirë që na jam në thuhet kontakt me familjen. Le të shpos Ne jetë s'marrim me gjë. vesh, o vlla, kemi bërë, jemi mundu të bëjmë mirë, po duam dhe të gjejmë mirë. S'mam. Faleminderit. Allah të shpërbleftë o Semi, se që bërë. Dhe jo për atë rast. Jam non stop me familjen në kontakt, më çoj fotografi çunit për ditë mirë e ma mirë. Nesër Bravo, do të ikim nga trajtimi intenziv, do e qesin në dhomë normale. Shyqyr Zoti. Bravo të qoftë o Semo me rob shtëpi. Bravo valla. Ketu shku çuni kot. Vallahi ka Sa vjeç super. Tani mu. Sa vjeç ishte ai? Rob, ti je 25. 25. 25, djali i ri e bu. Po çfarë? Qa kanceri kishte o Semo? Ka pas kancer në kokë. Bo, bo, Mo, ha? bo, mo. E ka pas Po, ai çuni, po, Ashtu po. shpëtu tani, a Sem? Pa keq ka qenë ai për Zot. Po, ka Bravo, shpëtu, qoftë, një vllai, sy ka për hupë në gjendjen cilën ka qenë me Po, na si trajtimin një që ka tjetër, a pas shesim? Shqipëri. Bravo të qoftë o Semo, për E ka Zotin. hup një sy, po syri do t'i vehet një sy kështu. Po na si një tjetër. Një sy e ka pështu, Një sy nuk shikon thotë jo. Duhet të ketë jetën e gjatë, bro. Atë ka pas. Kam qenë, kam fol me primarin, me këtë mjekun Jo, kryesor, për Zotin e jo, ka qenë Ka shumë pas keq. një infekcion në mushkri që ka qenë shumë i frikshëm për mjekt, për 5 orë me antibiotik organizmi i tina e ka hek infekcionin, merreni me mend. Oh, ka që shpejt, Pa eh? trupit çdo shko, çfarë organizmi të fort ka çuni. Po, po. Ja ka dhënë Zoti për Halle, halle, për Zotin. Ama, ale këtë. Jo, ai ishte keq shumë, ai ka qenë ishte shumë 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 në gjendje të keqe, shumë. Spitali e ke mirë, nuk e mbani në spital që. S'ka të prosh. E na e boni mirë o njerëz se keq bëjmë direkt. Të ku spitale qove o Semo atë? Në Itali e kanë çuar. Në Itali, e? Kanë çuar ata apo Semi i dha lekët? Po pra, po, mirë, mirë, Semi pra i ka dhënë lekë. Jo, për atë Allahu qoftë Semi për këto gjona, rëpt e motra, s'ka qa me i thonë kush, rëpt ka ndihmu shumë shumë njerëz. Pa qa thua. Ja me rëp shtëpie. O vlla, të gjithëve ne këtu ere dëgjonti, mu më ka bërë rrogë, vlla, tani me fol tamam, mu më ka bërë Jo, Mu nga momenti që e kam njoft, mu më ka dhënë rrogë, vlla. Tani, qifsha robt, kush janë ka njerëz, o vlla? Kush janë Allahu që të qoftë, vjetë të Allahu 500 euro, 500 euro, jo koz. Me rëp shtëpie, jo, Klev, jo se ke drejt shumë daku. Me rëp 200 euro, burr, meti. Po qa nes t'japin 100 euro, burra. Man, Tani, qifsha robt, ai thot për çdo lloj rasti, mos më i dalin krah, ço mos më i dalin krah, do Pa të mos më i pa dalin biznesmena krah, kje mos i rëp, pa më bro, biznesmena kam kje në Shqipëri. Po, vlla, tani, Tamam, mos fol më, sa biznesmena ke në Mos Shqipëri thoj t'japin. vogël leku, Nuk t'japin i gozh dore, çfarë leku? Gozh. I bëjnë lekët me të vjedhur njerëzit taksa, ky ka bërë me pjesë të tjerë. Allahu i qoftë kishe. Kemi parë, bravo i qoftë. Rri dhe shik karin këtu me TikTok. Dhe i dhej del mos. profja, Qa dhe trapin me njerëzit të Me tjerë, rëp. e gjykon çdo lloj numri. jo ore, po mora si shkon. Nëse keni dëshirë, t'ja u tregoj vetëm dy fotografi në gjendjen në cilën ka ardhur dhe në gjendjen në cilën gjendet sot. Ne trego. Po kjo si e bëjnë në këtë? Bëhet madhe këtë, bëhet i Bëhet të madhe, o dango. Si nxirret fotografia në një Te kamera sem, shtyp aty kamerën, atë që është. Ti ke poshtë, kamera poshtë. Shtyp tek fotoja jote ose. Në foto aty këtu e dritare. Po, tash e kuptova. Po pra, kliko te foto. Po TikTok kush të morë një qafë, o sem. Kush futi Aha, Ma më morë një qafë Aleksi. Mara Aleksin e kom shok, ish më Aleksi. Se ne kemi shok, vlla të mirë. Edhe Më të orë të ti. Busho, vaj Të ideali. Kemi unë e vaj, Kledi, a? jo. Kemi Bush? atë që unë e kam kësurin, në Vlorë. Kledi. Te kjeti Bush? Atë ku vetë e rrit ti, te kisha ortodokse e kam kësurin. Kushëri, kushëri. Jam na gjorë unë. Qa thua? Jo, s'e ki, no, no. E kam fratello të madh unë atë. Ka që vaj ashtu kam Ti bjerë. unë e di se kemi Ai po. është është me i miri ai që në qarkullim. Ai është. Kemi fol një bashkë, më ke fut një në mëngjes, i kemi fol. Vetëm unë e ti. Po pra po, po po se maj mend për zotin, tani mu kujtu, tani mu kujtu. Hugo. Hugo, respekt. Po sigri. Jason Horton. Qa u bë me këtë, do ta bëjnë kështu ditë qa. O Luan. Hugo, respekt. Qifni tash. Në këtë gjendje ka ardhë çuni. Tash ju, tra, ju të gojnë që dhe në gjendje është sot. Bravo, Sema. O babush. Hugo, pa po të berat, jo që jam. Ka pas 15, ka pas 15 ditë jetë. Respekt, Hugo. Po, Usman. Kujtë se mbyllet live, janë sen. Që, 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 po. Valla, unë jam futur në te live-i Papa live-in tim futa Fatmir, Fatmir Rashicës, i thash për ty, Semi, po ke mundësi, i thash unë t'i thuash. Edhe mbylla live-in e vata prap te këta. Po mbyllet live, jo Sema. E pa si është gjendje tash. Bravo të qoftë, valla, bravo. Bravo Sema, bravo, Allah të qoftë. A që janë krejt i Ta them sinqerisht, Da, Zoti shnet o vaj. njerëz janë valla. Një ka të hekun fare. Tjetri ka pështu. Se kanë zjerë, jo, ke, ke foton tate, jo, them. Jepi ok të bëj save. Ha? Del foto jote, s'ke çu foto. Jo, po e shpjegon tani se Jo, e tregova se s'kum qu, qa. Ah, okej. Mos e po këtu e tjetër. Tash e ka dalë fotografia ime. po po. Po, po. Po, jo Po, tjetër. janë rregulla. Aty ka ndihmu shumë edhe një, një, një doktoresh shqiptare që po punoj aty në universitetin e në spitalin universitar në Trieste. E, po sa. Jo në kami, po një, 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 një punë tjetër bën të aty. Po zoti i madh, ke parasysh, zoti i madh aty. Po, aty po. S'ka qenë pyetje leku fare, aty ka qenë zoti edhe organizmi i tij shumë i fortë vlla. Po tani Sem ka dalë jashtë rreziku, ë. Po, po, ka dal, ai çuni ka dalë jashtë rreziku mas 14 orëve të operimit, që ky mjeku primar, që kam qere, kom taku, kom nejt me prindë e këtij çunit aty. Ta janë ata prind që të kanë përqafuar se në foto? Po, po. Okej. E, Po, s'me po qafu më, bu. thojke, Po, e thojke, story shumë, po. thojke ky mjeku primar, thojke, kur e kemi, qysh na ka ardhë nga Shqipëria, e kemi shiqu vete njëri tjetri dhe kemi thonë çka mi bona këtij çunit. Edhe kemi vendosur që ta marrim, si do qoftë ta marrim në dorë. Edhe ka zgjatur operimi 14 orë. Po sa, po nuk janë më të mirë. ë, Edhe deri po, tani, po, deri tani, deri tani ka pas 4 operime. Ishte shumë keq, ka qenë shumë shumë keq. Sepse truni ja ka prek ky kanceri ja ka prek pak membranën e trurit, kështu që kanë pas nevojë ta pastrojnë komplet. Edhe membranën, membranën e trurit e kanë e kanë hek një pjesë ku ka qenë kanceri ngjitur, por trurin fati tina nuk ja ka prek. Vetëm membranën. Dhe pastaj e kanë e kanë atë pjesën që e kanë hekt membranës, ja kanë shtu të i marrë pjesë trupit, do me thënë lëkurën edhe venat. Edhe fati tina që s'ju ka prek truri, ke parasysh. Ka ndihmuar Zoti. Ka qenë jetë jetë gjatë, s'bëhet jetë shkurtër, o vlla. Po edhe ti që e ke ndihmu, bravo, bravo. Thoshte, thoshte ky, ky mjeku primar, s'kemi pa pacient që vjen gjendje që kanceri i del nga sytë dhe nga huna. I merr me mend çfarë çfarë trajtimi, çfarë trajtimi të gabushëm mjekësor ka pas Shqipëria i çun. Atë do të pyesja unë ty o vlla, tani ato që i kishin dalë nëpër hundë kështu ishin kancer, ë? Po. Po në Shqipëri e kishin gjetë në spital, jo Ai ka pas 15 ditë kohë jetë. Në spitalin në Shqipëri. Në që ka qenë. Ja, ja, që ka bërë Semi, me po, Ka qenë në fazë, në në qa fazë ka qenë. Në fazë punit e jebu. Ore, ajo që ky beri, se ku një gjë e ben, e ben, i japësh dorën, e t'i thosh bravo, e pasi ishte gjendje shumë urgjente. Te lëvizja që ky beri që vajti në Itali brenda ditës, ajo është për djali. E kapi në kokë ju profesor. Ore, kishte nxjerr spitali, o vlla. E kishte nxjerr spitali, o shok. Edhe Ai që është të rënduar ai e ka kapur vonë. Doli ky tha nisën se paguaj Urime 104. Mbaroi muhabetin. I, i kam pas ishin kap, më kishin ra. Unë them t'i bëjmë 101.